Ankesat e shumta të mbërritura pranë zyrave të komunës në zonën e Ishkënetës për bllokimin e rrugës dytësore nga subjekte të ndryshme, kanë detyruar autoritetet vendore të ndërmarrin një aksion për zhbllokimin e situatës. Serian Mazreku, administratori i komunës së Ishkënetës, pohon se aksioni është përqendruar në heqjen e të gjithë tendave të bizneseve të ndryshme nga rruga dytësore, e cila është paralel me rrugën kryesore të zonës, si dhe prishjen e objekteve pa leje të ndërtuara përgjatë saj. Në bazë të ankesave të qytetarëve të zonës Ishkëneta, kemi ndërmarrë këtë aksion për hapjen e rrugës dytësore, e cila kthehet në shërbim të qytetarëve. Duhet me patjetër sepse dita ditës po zaptohet nga njerëzit, nga bizneset dhe kjo do bëhet akoma më rënd. Kështu që sot kemi ndërmarrë këtë aksion për të hapë të rrugë. A keni gjetur bashkëpunimin e subjekteve që operojnë në këtë zonë? Po kemi gjetur bashkëpunimin, siç po shikoni edhe vetë të gjithë subjektet po i largojnë tendrat vet, nuk është nevojë domthonjë që të bëjmë problematika. Domthonjë gjithçka është shumë rregull deri tani. Teksa garanton se asnjë subjekt nuk do të zhvillojë aktivitetin në kundërshtim me ligjin, duke zaptuar hapësirat publike, Mazreku paralajmëron masa ndëshkuese për të gjithë ata që nuk i binden ligjit. Nga dita e sotëm, rruga dytësore nuk do të jetë zënë as nga makinat, as nga tavolinat e lokaleve. Pra, në bashkëpunim me policinë e shtetit, në policinë bashkiake, do mundohemi që të bëjmë të mundur që mos të jetë e zaptuar as e bllokuar as në moment. Ndërhyrja e cila është mbështetur nga policia bashkiake dhe ajo e rendit, do të shtrihet në të gjitha rrugët e zonës së Ishkënetës edhe në ditët në vijim, deri në kthimin e të gjitha hapësirave në shërbim të komunitetit. Aksioni përfshin heqjen e 82 tendave të bizneseve, si dhe prishjen e 4 objekteve të ndërtuara mbi rrugën dytësore të zonës.